Дима. Duhet ta bësh të pushoj, nuk e duroj dot më. Kam ngrënë gjë që nuk qanin kaq shumë. Nuk po buton të qari. Po e mban mbrapsht. Kujdes kokën. Ule poshtë. Ufa, ngri e merre ule. Ni. I shtar hunda. Do të thotë që gjithë ka të vete. Duhet ta lëpi dikush. Nuk i dihet. E lëpi ju? Ka veshur një nga ato gjërat e fëmijëve. Po e pa të mbushur pelenat, si do t'ja bëjmë? Tek të stilë. Ti, jepi. Kontrolloj pelena. Se që kontrolloj u pelenat. Sepse ishe mendimi ju ta ktheje në shtëpi, sepse je i vogël dhe i parancishëm, dhe po nuk e bëre do të bëj fortele. Arsye tjetër? Më një herë, Sid! E përstira qiel, kujdes, kujdes të po vjen? Joj, nga dal! Mjaft e tunë dhe atë gjë. Rësida! Hova, të pathër. Do të mbyllësh gojnë? Bëje prap, i pëlqeu. Po, edhe unë dje mirë. Ujdo, mbaje ti. Ik, me shiko mua. Ku është bebushi? Ja ku është! Ku është bebushi? Ja ku është! Pusho, e të merove! Ja ku është! Pusho, e të merove! Lëve o bajkëra në tuinëva!